fakt, ky moment që ti veçon është dhe momenti I nisjes, po themi, të një lulëzimi të artikujve ndërkombëtar sa I takon të bukurive shqiptare. Dhe kjo pati sigurisht anët pozitive, sepse ne kemi parë tashmë shifrat e pushuesve që vinë apo e turistëve që vinë për të vizituar Shqipërinë, por edhe një ndërgjegjësim I shqiptarëve për bukuritë e Bregdetit. Dua ta them këtë sepse para vitit 2019, po themi opsioni I parë për të udhëtuar ishte për familjet shqiptare Turqia, Greqia, ndoshta Malizi për një pjesë të veriut të Shqipërisë. Dhe kam parë në këto 4-5 vjet të cilët kam qenë prezente sa I takon gjithë sezoneve turistike në Shqipëri, që vetë shqiptarët kanë zgjedhur që për të njëjtat kosto, po themi, të mos zgjedhin tashmë një destinacion të huaj, por të kalojnë pushimet në Shqipëri. Madje ndërgjegjësimi shkon deri tek të parit të blerit një apartament në veri apo në jug të Shqipërisë, si një shtëpi pushimi për disa ditë dhe pjesën tjetër ta kthejnë në biznes, duke qenë se është tashmë e kërkuar. Nëse do të mund të bësh, aq sa mundesh, një referim të çmimeve sa I takon nga Velipoja deri në Ksamil, si do t'i përcaktoje nëpërmjet plazheve dhe kush janë ata që I zgjedhin të blejnë banesat apo apartamentet në vijën bregdetare? Patjetër. Pjesa e vijës bregdetare, duke filluar që jemi në pikën më veriore, duhet veçuar që ne kemi një vijë bregdetare që rendithet e dyta në Ballkan. Pra jemi 380 kilometra vijë bregdetare, duke filluar nga Velipoja dhe përfundojmë në Sarand në Tongo. Pjesa e Velipojës ka një çmim nga 900 deri 1200 euro, çmim aktual që flasim sot. Kryesisht interesi I tyre është ose shqiptarët e vendit, pra shkodra, të cilët jetojnë jashtë në diasporë dhe duan të kenë diçka në vendlindjen e tyre, sidomos Buzdetit, për të kryer pushimet e verës, por dhe pjesa më e madhe është pjesa e shqiptarëve bashkëkombëtarëve tonë shqiptarët e Kosovës, që kanë një interes të shtuar qoftë për Velipojën dhe për Shëngjinin. Si ndahen këto dy faktorë? Ndahen nga çmimi, që do thotë Shëngjini është një treg pak më I shtrenjtë. Pse? Por sepse ka një distancë më të afërt, ka vijë bregdetare më të gjerë dhe ka një pjesë ka historik marketingu më të thellë, ka historik më të vjetër në turizëm. Nëse ne kthehemi mbrapa në kohë, Shëngjini është shumë I hershëm në pjesën e turizmit, kurse pjesa e Velipojës ka qenë më shumë vendase, pra është fryzuar historikisht nga vendasit, pra nga pjesa e qytetit Shkodrës. Kurse Shëngjini ka qenë po themi Shëngjini dhe Durrësi kanë qenë dy embrionët kryesor të thithjes së gjithë klientëve apo bashkëkombëtarëve tonë të Kosovës, të cilët kanë kaluar pushim ndër vite aty dhe sot janë prag dhe blerje dhe investimi në masën, në dijenin time rreth 6% e shitjeve që ndodhen në zonë ndodhen nga shqiptarët e Kosovës. Sa kushton një, po themi, çmimet në Shëngjin? Një apartament në Shëngjin në çmimet aktuale, se kam mësuar rriti dhe atje, mesatarisht shkon nga 1400 deri në 2000 euro metri, përveç disa projekte të realitare që kanë dalë të fundit që kalojnë dhe 3000 euro për metër katror.